Jemi përsëri drejt për drejt në koha për të zgjuar shikues nderuar, është momenti i telefonatave tue, kam mbritur ndërkohë telefonata e parë në studio. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni zotëri. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Ja, no, ja mirë kost, se herë fjasën në bashkimi, po ma se ki dojnë të sa kohëve ma lezat. Po. Veshën filloj me herë si mas ma i pari kënë me qarë, atë e me lira, po dhëtë me morë morë që atë dhejnë për shtetë. Atë e ma lirë? Alo. Po, më thoni, zotëri, flisni. Veshë atë flasë për këtë presidentin, ma u zë janë do he kesh me e si një njëri pa, se i vetë mi zë zëmë që bëni është pa fe vlerë. E kanë bon këta, se e kohë e farë vlerë, po e kanë bon këta këtë ryushi i të rejlit. Dhe ishta të banë një pytje kësaj që banë e shtë i kohar e gjërësua se kjo kështë një është do milonë në barë Shqipënis, kjo përfasusja se e Amerikës barëzi, pozi, jë batë, dhe i kur dhe në milonë në pozitën shqiptare, atë Shqipërinë pa opozitë. Edhe në qosë se, dhe me lënë pa, zhitë në ka dojë një datë, se dhe ishte aditë për letlani Ilirmetën, se Shqipëni o dhe të rinë Ilirmeta si i përfajsen, si ata duhet me bo herëv të ashtë 5 vjetë që i ka regjistu Amerikës dhe edhe kriminelit, që opozitën e shqiti lëzim faqezriu, edhe tash ja falëshu ati Enkile Ali Beut, se jo Beja, po Beut, sa është Beua i firit, dhe sët talet me tonë Shqiprin, për këta e du mi bo pyjtë kësoj zëjusht se kërës, nuk e dija të verju të gjungu, dhe i ku dhe në melon për opozitën, që ose dhe në melon për opozitën, dhe të letë i lirëmeta presiden, e pora. E dyta, kam qërës që mi bo të ere poplët shqiptar, o poplë shqiptar, a e provum, ata në të gjithë e partijës, komunistë, fashistë, gjakpishtë, e të shërlinë rinzimje, a bo që e të shpenzë vjetë me një pështetë. A dë një opozitë o popullë shqiptarë? A dë një opozitë o popullë shqiptarë që të qëhet e të shërmosin këtë pashamorë që e ka bo një gjërësora që me këtë faqezezën që kohë për Amerikët gjuja. Mirë, falemderit zotëri për opinionin tuaj që ti japim kohë edhe shikuesve të tjerë të ndërhynë me opinionet e tyre, por edhe të shprejnë do një shqetësim qytetar që mund të kenë. Një tjetër telefonat tani në program, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjesi, alo, që në mëngjes këta me të sharë komunistë, që është kjo këshure? Që në mëngjes? O popullë shqiptarë, o mercenari veriu që u bëri, saliu mercenariu dërgoj për të zbrarë jugun, o mercenari të qelbur të veriu. Mirë, tani, ti thua që në mëngjes në të sharë dhe pastaj fillojme edhe shajmë njëri tjetëri. Nuk është kjo zgjidhja, kjo është një emision ku njerëzit shprejnë pa tjetër opinionin e tyre, por duke u përmbajtur etikës dhe pa tjetër të bëjnë dhe denoncime apo të shfaqin një shqetësim qytetar për nëjë problematik që ata mund të kenë. Një tjetër telefonat tani në program, alo, mirëmëngjes. Të uroj për emisione. Faleminderit. Më thoni. Ja, lejo, rruje kjo faqin për para, e ka jesë zëvonish mirë, është një vardal që delë që do televizorej. Po mirë, mos të meremi tani me fyërje dhe me sharje dhe njëri tjene. Mos të meremi nësa e fletë, jo komunistët, jo shtër komunistët, ku ka komunist mamër, të rëdhë djetë ka një, këto thonë ako ma komunit, që në këta ka njërës të paformuame, që në këta ka dyrësia me formua, të rëdhë gjithë mine. Ditë mbarë, do të presë një tjetër telefonat, ka njësur me replika. Mes qytetarve, programi sot, një tjetër në tërhyrje tani me shpresën që të kemi një opinion, por edhe ndoshta një shqetësim qytetar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni, zotëri. Jo, desha me folë. Vedëm të lutem ule pak zërin e televizorit, sepse bën interferencë edhe kemi të pa mundur të komunikojmë bashkë. Flasin
në përmjet telefonit, më thoni. Ja, ta fiku krej. Alo. Po, më thoni. Po, desha me fol, pra, po, ti si e, i si du me fol. Tani, jeni drejt për drejt në News 24, emisioni është koha për të zgjuar, më thoni. Faleminderit. Jo, kam vrejti për këta njërë që flasin me shajnë. Unë nuk e di, disa i lejoni, disa i lejoni me forë. Nuk bëjmë seleksionimin për gjithësi sharjet dhe fyrjet për pijimi që ti kufizojmë. Mirë, pra mirë, për nuk është njën se ne e kena fëmi këtu dhe shofin televizorin edhe ju i lejoni që të shajnë. Po jo, pra tani, ne e këtu është për të shprehur opinionin qytetarit. Kur kalojnë në fyrje dhe në sharje, pa tjetër që ne ndërhymë. Mirë, pra mirë, për kur da dëm, njenin e shanë tjetëri nuk është mirë. Pa tjetër që së është mirë, dhe ne nuk i stimulojmë sharjet as pak. Ka që kishe, mirë u pak. Faleminderit për opinionin tuaj, është një apeli vazhdushëm që i bëjmë gjyëtarë, që të përmbahen dhe i fjalëve fyesje dhe sharjeve me njëri tjetër. Një tjetër ndërhyri dhe një, alo, mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Më thonë, zëdri. Përshëndetje. Por e i kam thënë dhe bashkimit, ta ndyllit të emisione buri dhe. Ta ndyllit të emisione buri dhe, gjojnë debate nga veriu në Shqipërinë e Mesme, gjokut, shajnë, ofendojnë. Ta një salir duhet të kupër vetë, për të largohet, që duhet i që largohet që në të shtatëm salir Berishe. Ose, po nuk i ka kuptuar gjitha gabime që ka bërë aji dhe familje e ti, a ere të vazhdoj dheri 2300. Nga kuptova. Mirë, faleminderit. Një tjetër ndërhyrje në program nga qytetarët për opinionet e tyre, por edhe për ndonjë shqetësim qytetar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zonjë. Mire kanë të gjitha ta parafolsit për... Për Sali Berishën, se Sali Berisha po fut në Vllavrasit gjithë popullin. Harrojnë 97 në ai. Dhe do të vi prap në pushtet. Nuk ka tut, nuk ka tur. Që ndjekin të gjitha ta mbrapa, të gjitha ta lëpirësit, sa si njëri tjetër. Një tjetër telefonat do të kemi tani, njerëzit e ka nisur... Kryesisht me politik, do të donim të gjonim edhe në një shqetësim qytetar në program, një rast konkret, një tjetër telefonat, tani, alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. More shikoj gjithë bota, kënaqet kur pasuron popullin e ti edhe miqënien e popullit e ti. Këtu në Shqipëri ka qenë në 1924, deri sot, 24 vjetë Enveri i dënoj, i masakroj, i bulgoshi. Tani e kanë marë kulishat e Enveri. Fëmijët, këta kulishat e Enveri, disa një Berisha, e di Krista Gjerama, këta janë armiqë serbët e Shqipërisë, me 20.000 kokolarë që i kanë marë pasurit e Shqipërisë, këta janë fëmijët e Komiterit Qendrorë. Mirë, një tjetër ndërhyrje në programe, telefonatat, me shqetësimet e qytetarëve, por edhe opinionet e tyre. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Përshëndetje. Përshëndetje. Të gjithë të që folën, a janë pensionistë? Ja kanë ngritë rogat pensionet kërë, zotria, që është pela gjatë. Por rinë të pa, jugu veriju, shopin o të hajdu të jugut, a qenë një shpreje populore që a i që vjesë pas dorën e marë, po kjo e kishte super të marë. Një shofin ekonominë, më shofin Sali Berishën, e shofin, më shofin Edi Ramën, që po na fut në dhejë, po na fut në grobë. Ne kuptova. Mirë, faleminderit për opinionin tuaj, do të kem një tjetër ndërhyrje tani në program me opinionet e qytetarve, por edhe ndoj shqetësim të tyre. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Më thoni. Ta shqiptarve ju bërmendja Sali Berisha, Sali Berisha. Ka qenë një libër që motin kone Merumit, një libër me prala 1001, ta si do të kjeta libër prala 1001 të zeta, që pe i ben vendit ky, i gjati, krytoni, 1001 të zeta, me vjedje që po e ndjirin, atë të tërë e loshejt, ja o që më qitë e avari ungët në qapë,
E o që një kaosheja e vurin në tatimet. Qarë, si, një për një gjema, një për një men. Si ka mos si të shakon, si kaosheja e të të vesh dëton në tatimet. Të vidi akoma më shumë. Se ati pas bovim me ato faturat e energjisë elektrike që nuk u vinë. As njeri nuk i vinë fatura energjisë edhe ato letrat paguen, jam blerë, gjojës kur jam blerë. Se ato informatët janë me leka, janë me kile. Që qajo, ato nuk u vinë, po kute barat në gjepë. Edhe nuk vinë faturat në poplit, di unë sa energji ka margjuar. Qa e ka këtë muaj? Qa fundin a përpet? Ta shio ati të vinë në tatimet. Jo, ka zhen një e tyre non grata, non grata. Non grata këtu në Shqipëri janë 120 veta. Që i pari ka non grata të tishtë salibë, a ju, që i kishtë a ju dako me kusan. Va gjus dako e shë i pari, të ndoshë i shë i pari. E të tjerë dhe tjerë që janë non grata. Që nuk përmendin ata, po përmendin non grata vetër salibë Berisha. Që ju ka i frika ka saliu, që pa i mori saliu. Të tërë në ekura të kalojnë ata, tëra. Të tëra përdojnë për mbyllin të ashtë. Të qezit për mbyllin e ajo trinzrera atove për mbyllin e të tare për mbyllin ato. Dhe o burë të ashtë të zirin presidentis. O representi e që zgjithu ka këta e ka. Vena i vullin ati e kusë bëhet president. Dhe të matitja ju që e ka ju Alibeja e Sër Alibeja që janë ata. Ata janë sa në pinsit e Edi Ramës. Pa na nuk bëhet këtë vend me këta njerë që jemi neve. Kam dhe një sugjerim. Me këto fitrat që shkruhet këtu në televizor, jo për juve, po për gjithë kanalet, e i thoni lafi, shkruhet e zezë ambit të bardha, po e bardha ambit të zezë. Ta shina e ka për me lule. Për trite një titra atje me të verdhë, edhe shkruhet me të bardhë, nuk lezohet fare. Aj se një djaliri mund të lezohet. Pa ne të moshuaj, nuk lezohet do me ato kërmajtë vogra, edhe në ato në gjyra që janë atje. E kuptova. Në ndonë ato në gjyrat ku jepe këto titra se nuk lezohet. Mirë, faleminderit. E bardha mbi të verdhë, po shkohet. E bardha mbi të zezë ose e zezë mbi të bardhë që të lexohet. Po e kuptova. Faleminderit. Do të kem një tjetër ndërhyrje në program drejt për drejt këtu në KOA për të zgjuar në News 24. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes zotë gazetar. Mirëmëngjes, më thoni zotëri. Jo, i falenderoj ato dy parafolët që janë me Saliu se si duket, ose qendroja të Saliut. Si ajo gruaja dhe ky shoku nga ju heni, jo, këto s'kanë turbo, Saliberisha t'i vjedhi, t'i vrasi, t'i presi familje e Saliberisha, e t'i boj këshu si qëmë për 32 vjetë, e këto janë gjithë komunismër që flasin. E kuptan? Jo t'gjojun. Këto janë gjithë komunismër, këto janë gjithë banditëm, këto i shërbej një njëri u që ka vrasi, ka prej shqipi, ka durët me gjakë që më bryllë mërë, që janë të njerës që flasin mërë, që shë shajnë e një bëjnë këto mërë. Alibej është rrit, ka lenë në tërnim, mërë. Mun vjen kejt për këto, sa pesë këtumën, se e Alizoti, mërë, nuk ka pikë turpi, shkon më sali për ishë, ose është asianës, aty të luftoj bashkë me atë Alibej, me që janë pesë këtumën. Gjoj Fatos Lubonjën, po s'ka faj Fatos Lubonjën, me nonë me babë, ka pas të 230 të Enver Hoxhës. Faleminderit, do të pres një tjetër telefonat, një tjetër ndërhyrje në program, drejt për drejt këtu në KOA për të zgjuar. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, djali. Mirëmëngjes, më thoni zonjë. Uroj të jeni mirë. Gjithashtu. Nuk e di çfarë populli është ky, mar. Edhe ky çfarë para fol, si sa po folë, ky nuk lë kanal televiziv pa folur, unë që e dëgjoj. Jo, ke ju, ke fakshë, ke titri, kësha liberishë, në ka vërë, në ka presë, këj ka të nari shirëbet, këj ka zënit punë aty me e tira, mirë, të një të lutëm, mos filloj me fyërje që në mëgjes me njëri tjetën, nuk është etike dhe nuk është zidhje kjoj që shqiptarët gjithkohës të kthehen në tifoz për politikën të paktën të shprej një halë, një shqetësim qytetar. Një tjetër ndërhyrje tani në program. Alo, mirëmëngjes. Shqetësim me gjithmonë qytetar, po. Jo për politikë. Para pandemisë nga ka kaluar këtu në mes për mes kësaj aspirit, se po. E tonë aspirit, po s'me dhe dhesh. Nga ka kaluar një urban, dhe më thamë para 2 vjetësh, bje. Kështu i bje para asaj. Dhe qa tere, e oqët dhe nuk e vunë me urbanin që në kalon të dhe në rrugën e kavajës në bandë të gjitha të punë, në qonë të dhe në qendë.
sidomos ne pensionistëve që skrivim me çalëvizje fare, këtë cilat kanë makina. Mes për mes lagjes tu, po? Kalonte urbani. Po çfarë? E kuptoj. Po tani me çfarë linje lëvizni? Ku duhet shkoni për duhet të lëvizim që të vëm kujm në rrugën e Kavajës, duam bi urbane. Mm-hmm. Me linjën e Unazës që e kemi largë, Unazës madhe asaj të res, Unazë madhe. E kuptova, pra duhet të shkoni me linjën e Unazës së madhe, duhet të shkoni deri tek shkolla teknologjike dhe pastaj të hipni aty për... Bravo, edhe pastaj duhet të shkojmë në rrugën e Kavajës që kemi jo poliklinikën, e jo bankën, e jo gjitha për gjera. E kuptova, shumë mirë bëtë që ngritët si shqetësim çështjen e urbanit, i cili ka qenë pra përpara pandemisë, thot zotria, dhe tani është hequr dhe nuk është më. Sigurisht që transporti publik është një mirë publike dhe bashkia duhet të shohë me prioritet të zgjidhë këto probleme të qytetarëve për të shumëfishuar opsionet e transportit në kryeqytet, mënyrë që qytetarët mos hipin e të zbresin në për urban të ndryshëm, sepse pa tjetër që kjo në i farë mënyrë e rritja dhe kostot e tyre. Një tjetër ndërhyrje tani në program, pak të një shqetësim konkret qytetar, pas që kemi nisur me shumë politik. Këtë mëngjes sot në koha për të zgjuar, alo mëngjes. Të nderuar gazetar. Po më thoni, zotëri. Ta për Sali Berishe, është një ndër politikanët më të mirë që ka kombi. Në regull, falemderit, nuk duat të dëgjoj më politikë sot, duat të dëgjoj në shqetësim konkret qytetar, sepse nëse fillojmë me Sali Berishën, Ali Bejën, apo dhe të tjerë, janë qytetar që e mendojnë ndryshe, ka të tjerë pastaj që pa tjetër e mendojnë ndryshe. Një tjetër telefonata një alo mëngjes. Mëngjes. Më thoni, zotëri. Zoti gazetar. Po. I them gjithë publikut edhe juve. Mos bini në krye ata që kanë ikur, sepse ata nuk njohin parime dhe kryesisht parime të lirisë. Ata i kanë përdorur për privilegje dhe maskohen për para auditorëve dhe militantëve. Militantët në perëndim dikur ju thoshin, na lini të ndërtojmë strukturën tuaj. Një parime tonë që nuk i bëni do, dhe në fund fare ju thanë, jeni ignorantë se po në pengoni akoma. Kjo referohemi pak fakteve, zotë gazetarë. Marim grevë në uris të Tiranë e re, pra një gjë që nuk është fenë dhe mbahet e fshetë me të pëndjekurit politikë. E kam ndjekur 10 ditë, bashkë me kozarkatin, dhenjë atë të sindikatës minatorvet. Eshtë interesant se si vetëm për të mos shkuar një minister të dialogoj me të humbi jetën Lirak Beko dhe u doqë ndreca bashkë me Skënder Tufën të cilën dhe sot policia dhe ju dha nga një pasaport dhe i ka nisur jashtë shtetit. Pse vetë të pëse protestoni dhe nuk e limin ishin që të futësh në parlament duke i hedhur mjell e tjera e tjera. E lëm këtë të marim greve në urisë minatorët, u vranë me polici, të marim këtë që është më kërësori dhe që kanë të 100.000 sindikatën e pensionistëve dhe të papunve me të arun në vitin 2005, ata e rënuan sepse ishi një pushtet e kuptova, të lurem, ku doni të dilni, zotri, që të mos të marim shumë ko, të japim mundësi dhe të tjerve. Po, këtë drejt, pra si konkluzion, jo, këto janë fakte, po si konkluzion duke të them këte, që ku shkatron lirin, shkatron dhe shoqërin, prandaj ju bëj thirje të rive, ja, bëra më datën dy, kur i mora në protestë, pjesë me datën një, ne ata të rinjët atje, unë jam i moshuar tani, dhe kam qënë themelues i sindikatës pensionistëve të papunëve. Ju them, o njerëz, a jeni njerëz, faleminderit. Faleminderit, ju uroj ditë të mbarë, do të pres një tjetër ndërhyrje në program, ndërsa jemi në minutat
e fundit të emisionit edhe për sot. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjesi. Nëse doni të komunikojmë me ulje zërin e televizorit, flasim nëpërmjet telefonit së bashku drejt për drejt. Po. Më vjen keq, më vjen keq që ulet niveli i programit deri e çuditshme, e çuditshme. Si mundet të dalësh dhe si mundet të flasësh pa pasur një nivel intelektual të arsimor. Një gjë më bën përshtypje, ky popull a nuk ka hale? Se unë e di që ky popull ka shumë hale. Në këtë pjesë të këtë populli bëj pjesë edhe unë. A nuk e shikojnë sa janë një përqymime? A nuk e shikojnë që ka pensionistë që vjen në dyqan dhe nuk kanë mundësi të marrin qoftë edhe një kokë domate? A nuk e shikojnë si që ka rënë niveli i shkollave dhe fëmijët po dëgjojnë dhe shikojnë në programe televizive shumë emisione banale për mendimin tim. Po për këtë për pagën. A nuk e shikojnë që këta politikanë që kanë 32 vjet janë bërë multimiliarderë? Po përse duhet të mbroj unë Sali Berishën, Edi Ramën e plot politikanë të tjerë? Unë duhet të protestoj për veten time. Unë duhet të protestoj për mirëqenien time. Unë duhet të protestoj për fëmijët e mi. Unë duhet të protestoj për të ardhmen e fëmijëve të mi. Unë duhet të protestoj që të zhduk të korrupsion që është sot. Dhe të kemi frikë neve sot dhe të kërkojmë të drejta tona. Vetëm një gjë më bën përshtypje. Po të dalim një politikan dhe të thot të dalim të protestojmë, të tërë ne dalim. Valë. Që nuk dalim neve për të drejta tona? Përse? Përse? Po flasim komunisti, komunistët, balistët, fashistët. Jo, zotri, ne jemi fajtorë. Ne jemi se kur vemi në kutinë e votimit, ne nuk mendojmë për kartën tonë. Kur vemi në kutinë e votimit, ne nuk mendojmë për fëmitan. Kur vemi në kutinë e votimit, nuk mendojmë për prindritan. Pra naj o popull zgjohu dhe mos mbaj në krye këta që dhuluan, ju vranë shpresën, ju morën jetën, ju morën lirin. Faleminderit. Faleminderit zonjë, pak të një zëj arsyeshëm sot në mëngjes, sepse në 20 telefonata 18 janë grindur ose kanë fyer njëri tjetrin për politikë, për Berishën, për Alibejën, për Ramën. Një tjetër ndërhyrje, ndërsa po shkojmë drejt fundit, mirëmëngjes. Mirë më njësë, unë dua të bëj një edhe tip denoncimi këtu në televizion, sepse i hipim ati urbanit nga Golemi dhe ajo lexon atje Golem Durrës. Nuk vete deri në Golem në Durrës, po vete të lë deri në Plepa. Dhe biletën nga 20 lek që e ka urbanët, aji e ka 60. Tabelën e ka Golem Durrës, vete deri në Plepa, i lë njerëzit atje, i mashtron, edhe kthehet. Dhe plus ata që çdo një orë ka urban. E kupton? E kupton. Dhe jemi të indignuar na këta që na mërzisin në për ekrane duke bërë politik populli. Populli të shikoj halet e ti, të shikoj çmimet e rritura, të shikoj i jetesën që bën, nuk i kujton njeri qeverisë që të zgjidhi minimumin jetik për njerëzit e saj, për njerëzit e nevoj, ke shumë njerëz që pohuajnë për bukën e gojës sot. Kemi dhe një gjë tjetër tani, atje në atë adresën tuaj, të ka jo Gazeta Shqiptare, kë thot në çdo ditë e çdo ditë 15 emra të rinj të persekutuar. Sa milionësh kjo Shqipëria, se ka një di vjetë kë thot, mund të thot 15.000 emra, po jo të rinj. Jo, e kuptojnë, sepse duke bërë të rinj, duke ushtuar për ditë e për ditë, na del me miliard Shqipëria, nuk na del me milion. Faleminderit Florigi, je shumë i mirë. Faleminderit edhe për shqetësimin qytetar që bët publik. Pra zotria thot që linja autobuzet nga Golemi në Durrës shkruhet si e tillë, pra Golem Durrës, por në fakt i lë qytetarët në Plepa. Dhe pa tjetër që duhet thot
se ku fillon linja urbane dhe ku mbaron. Një tjetër ndërhyrje tani në program, alo mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, më thoni. Përshëndetje. Përshëndetje. Dua të denoncoj publikisht. Gazetar, analist, opinionist. Jo që asë njëherë nuk shprehen aftësitë e tyre në profesionin që kanë, po edhe ka një gjuhë të rrugaçit që nuk e meritojnë të dalë në ekranat televizive. Problemi dytë, denoncoj spakun dhe drejtësin, që asë njëherë nuk i përkushtohet gjitha faktët dhe drejtësia. Kur, dy personat që ka bërë krimet më të reta denoncuan njerin tjetrin, Lulzim Basa dhe Sali Berisha, i dhanë me fakte spakut. Dhe spaku për mua është as pak se nuk po vërtetojnë. Kur ka fakte originale, kur Lulzim Basa i afron bashkëpunim drejtësisë për krimet e Saliut, dhe spaku heshtë. Problemi tjetër është, përsa i përket qëllimit që kanë, foltoria që e ka mërzitur këto popull ka 9 muaj, ku në krye që ndronë një kriminal, një mafi popull shqiptar. E qartë, mirë, falemderit zotri, ishte telefonata e fundit për sot, për fatë keq nisi me politik, edhe mbaroj me politik, me gjitha të kishte disa zëra të cilët denoncuar në probleme konkrete sot në program. Falemderit gjithve që u bët pjesë e koha për të zgjuar, vazhdonet që ndroni me ne.